Jena të folë për mediume të ndryshme, për njerëz të ndryshëm, për kalime të ndryshme, mbrapa kena një logo të pronishit. Çfarë mendon për pronishin sonte? Unë mendoj që se kemi marrë pyetja çka i mungon televizionit në Kosovë. Unë mendoj që Kosovës i ka munguar ky televizion, kështu që me hapjen e këtij televizionit u plotësua mozaiku i televizionit, kështu që jemi në rregull. Edhe me pronishin nuk po hapëm televizionet të reja, sepse ka mjaftuar shumë. Bo, absolutisht.